Unë Londrimin e shoh kreativ. Nuk e di sa i zgotë që ky sen, po ka dhëmë shumë fillim. Unë mendoj që ka me mujtë me shty deri në fund. Po, humorin e ka shumë të mirë. Shumë të mirë e ka humorin. Kludi është shumë i fort. Kludin e shoh shumë të fort. Se di mu kyç debate, di mu konë simpatik, di me kesh, ka energji edhe ka plot sene që i vynë shpijës. Unë shoh këtë kontrast për qatyne që po thute. Ja, Kludi është shumë i fort. Me çka e mat ato që është i fort? Po edhe në debat nuk është i keq, nëse e këshyrë mirë, di me të bindë edhe aj, edhe Për mu për shembull sa ka qëllua, se unë e kom një të folë kur s'm konë këto, pe televizorit. Okej, ka folë shumë. I ka dhonë vlerësimet kejt out. Kejt out. S'po di për cilën pjesë, po... Bile, bile, Lundrimi ka reagu dhe më ka përkra mu dhe ka bo, je gabim, se shkurta nuk është ashtu që shpëtu.